Ne qëndrojmë tek moti sërish, duke qenë se është kryefjala, po e këtyre mëngjeseve si këto, mbasi vim nga një natë e ngarkuar dhe sërish tani na tregon se si do të jetë në rajon. Pra çojmë, nëse do të jetë e njëjta situatë si edhe në vendin ton, Tanja ka më shumë informacione tani atë. Po Laura, në fakt ka qenë e njëjta situatë në të gjithë rajonin, edhe në veri të Ballkanit situata ka qenë problematike, megjithatë në jug të Ballkanit, Maqedonia, Kosova dhe Malizi po përmirësohen gradualisht në këtë moment që flasim, është thelluar më shumë se sa gjysma e malit të zi. Kështu që për orët në vijim presim përmirësim të situatës në të gjitha në të tre këto vende ashtu si kundër presim që nga mezitë në vijim edhe në territorin shqiptar. Megjithatë për detajet e ditës së sotme në rajonin e Ballkanit dhe kryesisht Mali, Zi, Kosova dhe Maqedonia, të cilat dhe ato kanë qenë në kushtet e motit ekstrem, do thosha gjatë të tre ditëve të fundit, sot pritet që të kemi vranësira të shumta dhe kthjellime, rreshjet janë tërhequr nga pjesë e mirë e Malit të Zi, pra janë vetëm në zonat kufitare me Shqipërinë, për të cilat është çështje 3-4 orë që dhe ato të tërhiqen drejt territorit shqiptar dhe Malizi mbetet me kthjellime dhe vranësira gjatë ditës së sotme, por me mot shumë të ftohtë. Kosova po ashtu, por edhe Maqedonia gjatë pjesës së parë të ditës mbeten me vranësira dhe prezencë të rreshjeve theksore, vetëm rreshje dëbore në të dy këto vende, Kosovë dhe në Maqedoni. Situatë kjo deri në mezit, kur Kosova kthjellohet, ndërsa në Maqedoni në veriore kemi të situatë në zonat në gjysmën jugore të saj, do të kemi deri vonë në mbrëmje prezencë të rreshjeve të pakta të dëborë. Temperaturat në rajon kanë shënuar një rënje me 3-4 gradë në orët e mëngjesit, rënja vjen më e theksuar gjatë orëve të mesditës. Minus 4 është minimumi përgjithsisht në zonat malore, por në zonat e thella të Malit të Zi kemi edhe më poshtë sesa minus 4. Maksimumi i mesditës së sotme mbetet diku tek 9 apo 10 gradë Celsius, jo më shumë sesa kaq në Malin e Zi. Nga minus 4 në 5 me shumë rezerva dhe 5 në jug të Kosovës. Këto janë temperaturat minimale dhe maksimale për ditën e sotme, ndërsa edhe Maqedonia Veriore nga minus 4 në 5 apo 6 gradë Celsius. Këto do të jenë temperaturat minimale dhe maksimale për ditën e sotme. Pra, jo vetëm mëngjesi shumë i ftohtë, por edhe mesdita dhe pasdita akoma më e ftohtë në të gjithë rajonin, përfshirë dhe territorin shqiptar. Ky është informacioni për rajonin. Pritet përmirësim gradual i kushteve të motit dhe në rajon, fillimisht me Malin e Zi dhe më pas me Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, sikundër do të ndodhë dhe në territorin shqiptar. Pra, nga është çështje 2-3 orë që të ndjehet dhe të duket përmirësimi i kushteve të motit, jo vetëm në rajon, por edhe në territorin shqiptar. Blendi dhe Ulona. Mirë, shumë faleminderit, është Tanja Porja, zonë zotrinë, që sjell tek ne motin çdo mëngjes, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe rajonin. Ndërkohë, faleminderit Tanja.